Dhe për zhvillimin për cilin sapo folëm, pra Partia Demokratike që ka kallëzuar në SPAK ministren Belinda Balluku për të paktën 6 vepra penale në lidhje me koncesionin me vlerë 30 milionë euro për kalatën e Portit të Durrësit, ne kemi zotin Ervin Minarolli në studio nga Partia Demokratike për të mësuar më shumë detaje. Mirëmbrëma zoti Minarolli, faleminderit që jeni këtu. Atëherë, sa kohë ka që analizohet ky tender nga Partia Demokratike për të arritur deri në kallëzim? Atëherë, ajo që ka ndodhur me infrastrukturën përgjithësi, ka qenë keq menaxhimi i fondeve publike për infrastrukturën dhe i kontratave ekzistuese, ka qenë prokurimi si dhe PPP-t janë qershia ambitorët. Jemi në rastin një keq menaxhimit një kontratat më pashme, që ka qenë kontrata koncesionare për kontenerët në portën e Durrësit. Ata sot kanë bërë një claim prej gati 100 milion euro dhe shpresojmë që qeveria t'i ketë kopësitur mirë letrat, pasi kjo faturë do ngelet pasaj ta paguajë populli shqiptar kur e dramat mos jetë më. Përse kjo pretendim 100 milion euro? Pra, unë do ta sill sa më thjesht që edhe qytetarët do ta ndjekin ta kuptojnë. Terminali kontenerëve kanë qenë me koncesion një kompanie tjetër. Okej. Është larguar kjo kompani në mënyrë që nuk e dim pse nuk i dim arsyet dhe kanë ngritur një claim në momentin që është përzon nga qeveria kundër qeverisë. Atëherë, nëse kjo kompani që është larguar ka drejtë pretendon të marrë 100 milion euro. Unë thash shpresoj që qeveria t'i ketë kopësitur mirë letrat në mënyrë që kjo faturë mos paguhet nga taksa paguesit shqiptar. Nuk kam mjaftuar kjo, kam marrë në zotrim kontratën, Porti i Durrësit ka vazhduar të punoj vetë me terminalin e kontenerëve në të njëjtat kushte. Dhe me sa duket shumë më prej 6 milion euro në vit. Me largimin e kompanisë që po thoni ju. Me largimin e kompanisë koncesionare. Është administruar deri në këtë moment nga shteti. Nga Porti i Durrësit. Që është dhe pronari. Nga vetë strukturat që janë atje. Me një faturë që, si që duket edhe tashi, është 6 milion euro në vit, duke qënë se kontrata e re që të marrin në Hildi, është 30 milion euro. Pra, në vënd që këto parat i merë të Portit Durrësit për të përmirësuar punën në port, kjo e një kompanie tjetër, fletë të tretë një kompanie tjetër. Atëherë, këtu fillon pastaj dhe pjesa e kallëzimit penal që ne kemi bërë. Kompania Hili është një kompanie regjistruar në offshore, e cila është përjashtuar automatikisht nga tendera sipas ligjit të shqiptar. Megjithatë edhe duke e ditur këto kanë vazhduar, kanë lidhur kontratë, kanë nxjerr kompani fituese. Për këtë gjë mund të jetë duke na ndjekur, problemi më i madh qëndron tek qeveria që largon kompaninë e mëparshme. Ja, dhe kësaj besoj i shtohet edhe procedura për të... Sot ne kemi bërë kallëzimin në SPAK për procedurën që ato kanë hapur që nga shtatori i vitit kaluar. Për kompaninë e re? Për kompaninë e re. Ky është problemi që është denoncuar sot dhe është denoncuar për disa vepra penale që kanë bërë me shpërdorim detyre, me shkeljet barazis në tendera e tjerë. Përse ka qeni nevojshëm ky kalim? Kontrata me kompaninë më parshme ishte drejt përfundimit apo ka një argument tjetër nga ana e qeverisë? Ne shohim që nuk ka qenë nevojshëm kalimi në një kompani tjetër. Është bërë një kontratë 5 vjeçare për t'u dhënë një kompani tjetër derisa të përgatiten termat për një koncesion të ri, besoj. Po që kompania e re që vjen, përveç se eksperiencës që duhet sillte, nuk sjell asgjë tjetër. Çdo gjë, çdo veprim në portën e Durrësit do të kryej me mjetet të cilat i zotron sot Porti i Durrësit nga koncesioni më parshëm. Do me thonë, vjen një kompani për të manaxhuar terminalin kontener me portën e Durrësit, pasi e pa investuar asgjë. Kemi, ose më sakt keni ju, sepse keni bërë analizën tuaj, keni përfunduar deri tek padia, po keni një krahasim të dy kontratave midis kompanisë që vjen tani, kompanisë Hilia, po jo? Dhe kompanisë më parshme, pra ka benefite më shumë? Janë të pakrahasueshme, sepse kontrata e parë koncesionare që është prishur, ata kanë marrë në dorëzim një terminal që kishte nevojë për punime, do të thonë kanë bërë punime ka i terminal, kanë ndërtuar gjithë punën për punimin e kontenerve, dhe kanë sjellë dhe mjetet e tyre, të cilat kanë një vlerë shumë konsiderueshme. Ndërsa kompania që vjen tashin nuk sjell asgjë, ndërkohë që vjen në merë përfiton direkt kontratën 30 milion euro, që i thonë 6 milion euro në vit, nga fitimet që do t'i kishte to 30 milion euro, do t'i kishte Porti i Durrësit, duke e menaxhuar me punëtorët e tij, si që ka bërë nga periudha kër është larguar kompania më parshme. Kompania më parshme më thatë që ka një pretendim për 100 milion euro, po. Fatit të cileve
si nuk mund të parashikohet se ajo do të vazhdojë në arbitrazh, nuk mund ta them se si do shkojë, po thjesht për ta ditur që është në mes, përveç padisë që është bërë sot, është mes dhe ky arbitrazh që do të na kushtojë në të ardhmen, nëse ndaj sukses. Partia Demokratike ka bërë shpesh denoncime për çështje të ndryshme. Kjo është diçka që i takon vetëm ministres Balluku si titullare, pra ligjërisht është ministra. I takojnë përgjegjësitë vetëm zonjës Balluku. Është ministra Balluku me drejtorin e Portit Durrësit, komisioni i vlerësimit të ofertave, si dhe kontraktori Ili, i cili duke e ditur që është në shkelje këtyre kriterëve të përcaktuara në ligj, përsëri ka tenderuar dhe ka marrë pjesë. Ndërkohë, po e lidh pak edhe me zhvillimet e ditës, zhvillimet e tjera, mund të rikthehemi sërish çështjes të Kalatës, Portit Durrësit, po kemi edhe aeroportet premtuara, në fakt. Ju besoj keni ndjekur të gjitha zhvillimet dhe atë se çfarë nxjerrën publik majoranca. Edi Rama ka premtuar shumë se ka ditë pak të pesë aeroportet cilat po premtohen se do t'u vinë qytetarëve. Edi Rama ka premtuar shumë ditë të fundja, bërë dhe meme me 3D që nxjerr Edi Rama. Ajo që ai nuk e bëri dot për 8 vjet sigurisht që nuk mund ta bëj për një muaj e pak që i ka ngelur. Sinqerisht, i duhen Shqipërisë 5 aeroporte? Ose më shumë ose më pak, nuk e di. Sa aeroporte ka të nevojshme? Unë mendoj që çdo qytet do donte të kishte aeroportin e tij. Nuk jemi kundër zhvillimit të aeroporteve, por sigurisht do një logjikë ekonomike mbrapa. Pretendohet për një aeroport në Vlorë që të jetë në të njëjtat për masa me ato të Tiranës. Domethënë nga vlera 86 milion euro që ka qenë. Diku 104. Nga 86 milion euro që ka qenë vlera që fondi limit në tender ka shkuar në 104 milion euro. Të gjitha janë lekë të cilat në fund do paguhen nga udhëtarët, nga taksa pagusit. Është një skem të dokumentat e tenderit, në cilin shqiptarët duhet të paguhen ose udhëtarët në përgjithësi për një periudhë 10 vjeçare, duhet të kthejnë, duhet të paguajnë në tarifat e kjo kompani në vlerën e 137 milion eurove. Nëse nuk arrihet kjo vlerë, sepse është ndarë në vite, nga viti i 4-të, që është viti i parë i operimit, domethënë sot kemi ndryshim nga 104 në 137. Do t'ju sqaroj. Duket si një interes bankar. Atëherë, pretendohet që do investohen 104 milion euro. Dakor. Do gati 3-4 vjet derisa të ndërtohet aeroporti, prandaj supozohet që në vitin e 4-të aeroporti do jetë operacional. Nga viti i 4-të deri në vitin 13 ka një tabelë bashkëngjitur me dokumentat e tenderit, ku janë vlera që pritet të arktohet nga kompania për çdo vit. Shuma e këtyre vlerave shkon në 137 milion euro. Në qoftë se në vitin e 4 ose që është viti i parë i operimit, nuk arrihet një vlerë e përcaktuar që më duket se është diku ke 10 ose 9 milion euro, domethënë në qoftë se vitin e parë nuk arrin të bëjë 9 milion euro, shteti është detyruar ta paguajë koncesionarin. Kjo vazhdon me radhë duke u rritur vitin e 2012, sepse supozohet që edhe numri i pasagerëve do vinë rritje. Derisa në vitin e 13 është diku ke 26 milion euro, dhe prapë, në qoftë se nuk arrin ta marrë të 26 milion euro koncesionari për shkak të numrit të ulët të udhëtarëve, është prapë shteti që nxjerrë para nga xhepi për të paguar. Ta kuptojmë pak më thjesht këtë, nëse unë si shtet, me ty si investitor potencial, dhe që ke fuqi të marrësh përsipër një projekt të madh, siç është një aeroport, bashkunojmë bashk për të ndërtuar një projekt, siç mund të jetë një aeroport, le të themi në një qytet rëndësishëm, po ashtu të Shqipërisë, siç është Vlora. Përse, përveç kësaj, unë duhet të ndërhyj tek siguria e fitimit tënd. Plani një biznesi është gjë tjetër dhe ndërtimi i infrastrukturës është gjë tjetër, apo jo? Që në termat referencës është supozuar që ky është një projekt me risk. Dhe në momentin që koncesionari përballet me riskin, nuk i merr ato përsëri për vetë, po e ka ndarë riskun me shtetin. Shteti ka pranuar të ndaj riskun me koncesionarin. Ajo që është për të vënë re është se duke qenë se shteti pranon të paguajë riskun e koncesionarit, në momentin që koncesionari siguron fitim, nuk e kthen këtë fitim, nuk e ndan këtë fitim prapë me shtetin, por e ndan vetëm masë të krijoj një sasi të caktuar. Domethënë, nëse në vlerën 9 milion euro, deri 9 milion euro shteti paguan nëse nuk arrin koncesionari. Nëse arrihet më shumë se 9 milion euro, koncesionari nuk i paguan shtetit atë vlerën që i del më tepër, por vetëm pasi të arrijë në një vlerë rreth 15% më të lartë, duhet i paguajë 50% të shumës së ndarjes së fitimit me shtetin. Domethënë shteti hyn në një marrëdhënie që merr përsipër riskun, por fitimin e ka shumë të ulët dhe i vjen me shumë ngadalë. Dhe kostot janë kurisë qytetarit. Sigurisht kostot janë kurisë qytetarit. Pretendimi është që do ulen tarifat e fluturimit, që
në gjithë dokumentet e tenderit tarifat e fluturimit nuk kanë qenë asnjëherë kriter. Të përmendura. Nuk kanë qenë kriter për vlerësimin. Ka pas kritere tjera. Dhe tjetra ajo që është shqetësuese është që dy aeroportet në të njëjtin nivel, në një distancë për 100 kilometrash, do konkurrojnë me njëri tjetrin. Në momentin e parë do duket bukur se kjo do uli tarifat, po me çfarë do mbahen këto dy aeroporte? Aeroporti duhet të jetë i sigurt, në mënyrë që duhet kryej investime që pasagerët ndjehen të sigurt dhe avionët kur ulen mos rrezikojnë. Por në anën tjetër duhet të ketë edhe fonde për të vazhduar për të mirëmbajtur aeroportin edhe gjithë stafin e tjerë. Kështu që duhet të ketë një minimum të ardhurash. Nëse këto dy aeroporte janë me, në garë me njëri tjetrin, to të ardhurat janë të pamjaftueshme që aeroportet janë të sigurta. Shumë risk. Projekte që po shohim, nga juristë dhe ekspertë fushës kanë mbase nevojë për analiza të thella, pse jo përfundojnë në fakt edhe si objekt padijsh, siç ishte kjo e SPAK-ut që keni dërguar ju. Të shtojmë diçka, nëse do të vinim pushtet, të gjithë këto projekte do të bëhen nul nga Partia Demokratike? Sigurisht ato projekte që kanë bazë për t'u anulluar, do të bëhen nul. Kemi thënë që të gjitha prokurimet e bëra nga dera në shkelje të ligjit, sigurisht që do të anullohen. Ka dhe diçka tjetër që cilën e ndoqëm gjatë ditës djeshme dhe më herët, është bërë një test në aeroportin e Kukësit. Ishte, si duhet ta kuptojmë, fakt, që ndronë teknikisht një test i bërë në mënyrë të atilë? Pam një avion Piper, mos gabohem, 4 vendës, që ju afrua pistës dhe u larguam pas. Ai është një fluturim flight check quhet, që është për të kontrolluar pajisjet që janë instaluar në pistë. Ajo që sigurisht i ka çuditur të gjithë ishte se prisnin diçka të madhe, sepse kjo është një procedurë normale që zhvillohet në gjithë aeroportet e botës. Aeroporti i Tiranës zhvillon pothuajse për vit nëpërmjet duke marr aeroplan, po prania e ministres atje u duk sikur vërtet do bëj ulje avioni, po në fakt kjo është një procedurë që ndoshta as drejtori i aeroportit s'ka nevojë aty kur bëhet flight check-u. Është një avion, dhe është teknike. Një avion, po është një avion që vjen për të parë nëse pajisjet që sillin avionin pranë pistës, a tregojnë tamam apo jo. Ai ka dy burime dhe është në gjendje të kontrollojë nëse pajisja që është në tokë a e drejton tamam avionin apo jo. Ai jep. Dhe në fund të këtij fluturimi test bëhet një raportim, besoj. Sigurisht bëhet një raportim, raporti i testit apo jo. Po. Besoj që po megjithatë ajo që më çudit është sepse ne patëm një flight check dhe që u quajti suksesshëm, megjithatë ka një tender të hapur për një flight check tjetër që duhet të jetë. Nëse ky është suksesshëm, atëherë pse është tender i hapur për flight check-un, një është një tender për 650 milionë euro nga Alp Controlli. Flight check me kosto kaq të lartë? Sigurisht, ato janë kosto të larta. Për të testuar pajisjet, pra që sillin avionët në pistë për të bërë uljen, 650 milionë euro. Mund 600 Po besoj diçka e tillë. Nuk jam i sigurt. Është çuditshme në fakt, si shifër? Nuk jam i sigurt. Dakor. Është ke 650, po nuk jam i sigurt. Dakor. Gjithsesi është çuditshme që ekziston edhe për të bërë sërish në fakt, duke qenë se u quajti i suksesshëm. Unë ju falenderoj që ishit në studio për të përcjellë fakto shqetësime, të cilat gjithnjë kanë nevojë për vëmendjen e shikuesve të publikut. Faleminderit.